Të dashur shikues të emisionit Ik bin Albana u kthim në pjesën e dytë të emisionit. E kom një familje shumë të mrekullueshme këtu përpara meje në Hamburg të Gjermanisë. Është baba i katër futbollistëve dhe i katër djemve të mrekullueshëm. Bëhet fjalë për familjen e Gjan Bisaku. Gjoni, mirë se erdhe bashkë me krejt familjen tonë në emisionin Ik bin Albana. Mirë së gjëtëm, kështë një falim djerit dhe ju përkohen që këni marrë dhe ne jemi të këzushëm gjithë familja të jemi pjesë emisionit të juaj të shikuar dhe ashtu të më këllushëm. Gjan, falim djerit shumë arsia që të komarë, sepse nuk je një babi zakonëshëm që jena mësu me pa, po je baba i katër futbolistav të ri që po vinë tashma në sportin e Gjermanisë. A ka mundësi me mi prezentu njerë katër djemë? Me mi tregu e më atëherë fillimisht si i kanë. Po fillojmë, faleminderit. Kjo është djali i madh, kjo është Samueli. Duke kaluar te Nikola, i dyti. Kjo Davidi, i treti. Dhe i vogli është Dominiku. Dominiku, ja, mashallah, kur cake një Dominik, cake. Gjon, na tregu pak, nga vjen kjo dashuri kaq e madhe për ty dhe për familjen tonë për futbollin? Unë si vogël vetë kam dashur shumë futbollin. Kam luajtur edhe si fëmijë shumë futboll, por rrethonat atje që kanë qenë Kosovë, që i dinë edhe ju dhe din të gjithë, nuk kam mund të deportojë në futbollin ndërkombëtar. Dhe pas lindjes së saj, domethënë ekip pas ëndër vet futbollit. Po, unë kam pas ëndër futbollin dhe kam qenë shumë talent i mirë, futbollist i mirë, në atë kohën time atëherë. Në parar aty lut, që luajmë na ato stativat e drunit fare në shkollë, në shkollë. Po me ljope. Me ljope, po duhet me ljope këna pas. Po s'keshim top, nuk shkajshim me ljope. Po aja ka qenë rinia ma gëzushme, ata e kem kalu të gjithna dhe atë kohë nuk e harroj kur. Kur ka lindë Samueli, une e kam pa që atë dashurinë se e kam për vete, kam pas të shirë dhe të vazhdoj në fëmijë dhe të përkrajë fëmijët e mi. Kam nisur të bëj foto, video dhe kështu e kam përtri dhe me fëmijë tjerë me Nikolën, Davidin dhe Dominikun. E kam edhe pasion ata dhe i ruj të gjitha ato materiale shka kap të fëmijëve. Gjan, a ka qenë e vështirë mja u imponu fëmijëve futbolin, katër djemëve du, apo e kam dosh vetë këta futbolin? Këto e duen edhe vetë futbolin, sepse më kanë gajtë edhe mu pak në aspektin talentit të futbolin. Dhe unë vetëm i përkrahi si pop, dhe nuk është imponim për momentin jo, por nuk dihet, ndoshta më vonë mund të thonë nuk do të luaj futboll, por unë kam obligim si prind të përkrahi fëmijët e mi në këtë sferë dhe kësaj pune nuk do të ndali. Gjani, një arsye shumë e madhe që më marr me të vizituar është sepse jeni babi i jashtëzakonshëm që 24 orë jeni stërvitje me djemtë edhe dashuria juve më e madhe është futbolli. Na thuaj pak Gjan, a është e vështirë më morë me 4 djemtë edhe 4-3 mi bu futbolista? Është shumë e vështirë, sepse ku të shihen fotot dukën aty shumë thjeshta fotot 4 djemtë të luaj futboll, por aty është një punë shumë e madhe drejt ajo. Sepse mi veshë, mi qunë trening, në shkollë, detyrat, mi marë, njani ka turnir me një vend tjetër, njani ka lojë, tjetër fush, apet mi marë lodhen me hangër me pi, dhe të mi marë dhe me shëtit është pak koordinimin me bërë është pak problem dhe le ma misur në përgjë. Dhe vëdo, digja koke me dy qanta me ushqime në stop. Po, përveç se edhe të gjithë në klub të futbolin, zyrtarë, jenë aktiv, edhe unë kam trening me të, po kjo koha pandemis të shpak nga ka blokuar, por po e kalujem këtë punë, dhe unë gjitho kohë të lirë se e kam për vete, unë i përkushtoj dhe bëjnë edhe trening, unë në vetë me ta. Vetë me ta, po. Du me bitë pak Valeria bashkëshortja jo, dhe Valeria sa është zërë mi pas 5 futbolista në shpe? Kam zërë në njerë që është mi pas 5 futbolista në shpe? Sporit për shëndes. Faleminderit. Është një angazhim jo dhe aqilit, po pja dolin, mendime në Zotit. Cili lypë ma shumë sane, garantë gjoni lypë ma shumë shërbime. Po dhe kë, kur ti përgatis ti isha të fmive... I lypë edhe kë, kuj kom qera opat, kuj kom patika. I kati. A është zërë Valeria për mjë nejtë gati 5 futbolista në shpe?
Po është, është, nuk është edhe qa që letë. Unë sigur jam e vetë me një feme, me 5 mashkin në shpi, po... Ko gjazoj? Pak, nuk është edhe puna pa lëshme. Do me thonë, Valeria, ti koke e vetë një feme, më duket mu që nuk të vjerë emi me këqyrë seriala në jërë, sepse jo, me që futbol duke me këqyrë. Jo, me këqyrë futbol, po do të dhone me këqyrë futbol me te. Cila është skuadra e zemrës gjë, që e kini, ma për zemrë? Unë mund të them se unë fëmijët nuk du t'i urrej të kenë vetëm një skuadër ose t'ja imponoj. Një skuadër tillë, si më thonë, do e dojnë Barcelonën, do e Generalin, edhe jemi pak si të ndonë, edhe kjo në banë pak ma interesant jetën tonë, sepse jemi pak edhe si rival. Kush cili është me cili? Apo në kalëzënë? Cili është? Me Madridin. Ti me Real Madridin, po kë? Unë e Barcelonën. Ti Barcelonën, e ti? O, e Rome Barcelonën. Edhe ti Barcelonën, do me thonë shumit skogi Barcelona, po mdo. Ja, atë unë jam Meralin. Ti Meralin. Garant kur po të klasik është vini juve, është ljumët atë. Trek nejna, trek nejna. E kemi ndo, për atë botë e ma interesant pak. Si për shiku, së. Gjën, në trego pak në cilin klub janë djemët edhe si po ecin? Kanë qenë për para di këtu në Hamburg, në klub. Tane kemi kalu jashtë Hamburgit, nuk banojmë tane në Hamburg për momentin. Dhe jenë në qytetin aty ku banojmë të 8-4. Në më thonë 8-4, ushtrojnë futbol, 8-4 janë në shkollë futbolit. Po, ashtu është. E di që e ki vështirë se e ki 4 tut, po në thujti cili është pak ma karizmatik, ose cili ka qef ma tepër, ose cili është maj mirë. Po këtë problem nuk e kam vëtumë, po këtë kanë edhe nërveti, për shemë këtë Davidi me Nikollën, këtë thëtë jo një maj mirë, e Nikolla thëtë unë e maj mirë, atë të është Samuidi, gjithë kem atë, të më thonë diferencët. Në më thonë të është ty, e me një tjetë. Por unë e për mësë me bo aty edhe dalimit, dhe thamë se Dominik jo maj mirë. Da me thonë, i vopë, për mja u vopë atë qepin. Po, është po, Dominik e ti të sa më njërë. Dominik e dhe Dominik e ka fillu, dhe më thonë? Po, Dominik e është në klub, dhe më thonë, një registrum. Tani nuk ka të një, përshka të koronavirusit, po edhe kjo është aktiv dhe kjo ka lojrat e veta, turnirët e veta si këtë tjerë, vëtëm se ka pak ma të reduktu me sa më i vopë. Cili është maj regull ti, gjënë? Me shku në futbol, cili është maj regulli, do me thonë që e ka ma shumë marat me shku në stërvitje, cili për tyte? Se prejtë me dëshirë shumë është kë Davidi. Davidi, do me thonë i... cili kë i treti? Davidu i treti, po. I treti, po. I treti, kë me gjithë dëshirë i përgatit edhe ato vetë në ndresat, ato... Gjithmon i pojë. Po gjithmon i pojë edhe i dënë shumë futbolin. E cili bënë ma shumë t'i faulla për tyte? Nikolla. Nikolla, aaa, Nikolla. Cakë njo se ti koke rikti ka banë, se na kena ju e dini shprej nja topi, nja komen e kë koka me qëta. Kushtë në Samueli o pak majqit, kjo me sfushore, edhe kjo është shumë i mirë. Dhe qësh po hecin me futbol, cilat janë fjallë që i thujnë trenirat qënë, edhe fjallë që i dëgjanë prej atyne që i kanë ndorë djemë të tu. Cili është mundimi ty në shka thurë, na pritet mi pas me i tardme të katrit futbolera? Duhemi me qenë realist dhe të sinqert, sepse garantijë në jetë nuk ka kur zonë, po një garantijë kanë fëmijët e mini, për të ashtë se une si babë do të mundohë në natë e ditë për të realizuar dëshirën se kanë futbolin. Është akoma shumë herët me folë, dhe me thonë si atë të keni të ardhme apo jo, sepse halaj e në vërgjëllë është faza ma vjetër ku mund të aty njëri pak me definu, dhe më thonë, a mund të më shku më tukja jo, po për momentin e kanë talentin, i kanë kushtet e mira, kanë shumë, dhe më thonë, dhe përkarje për trenera, dhe më ndojnë që këto kanë një të armë shumë të mirë. Dhe detyra jeme se prendo është një përkra, në maksimum, dhe të shofi menimin e Zotit të një të armë. Gjanë, sa ki ku për vetit tje dhe për Valerin, duke qenë që unë një gjdo vidi që shatë tonën, që vidi tuha jenë shumë të famshme, një gjdo vidi që shatë gjanë, jetë gjithë kohës me këta edhe me top edhe në përstërvidje, sa gjanë ku për Valerin? Po, njëri me familje nuk kom ku, por fiton ku, mund të them, edhe Valerina në përkanje shumë, edhe kjo është, u ba tifuze, futbolit, që do dhoni vetë në futbol, jam dhone në atë klub, dhe më thonë edhe
kërkohen me ne dhe nuk kupi ko, të më thamë, asë kjo nuk kupi ko pa, pa ne, por në veçanti vetëm me këta, është pak shumë vështirë me zhjetë kohen, sepse jemi shumë të angazhumë dhe me fëmijet. Gjallë, kini i sëri shumë interesant, dashë shikus, gjoni me 4 djemë të vetë, e kini i sëri shumë interesant dhe që ka po buje edhe jo vetëm media shqiptare, por edhe në media të huja. Është letra që i ke shkru Lionel Messit, dhe më thonë legendës futbolit, lojtarit Barcelonës, dhe ajo ka këthy një letër. Na tërgo pak, gjënë në zbulot që ka ka qenë kjo letër, dhe që ka përmbajt ajo letër. Unë du shumë Lionel Messi, sepse është futbolit që si që ju të këto. Unë ju të të Barcelonës. Edhe unë kam dashur me ditë si sa mundet njëri me shku me dashuri, sa mundet me arrit me dashuri, dhe ne kemi vendosë që Messi t'i dhurojmë një letër dhe disa fotografi tona. Edhe ja kemi dërgu? Ja kemi dërgu. Që ke marrë dhe përgjigje? Po, mbas 2 muajve, që ka nga ka befasu dhe nga ka bëzuar shumë, ata nuk do të harrojnë kur. Që ka shkrujt letër? Ato ne kemi qurë 8 fotografi. Tjuja, të më po, thonë? Po, të mime, zakonisht të mime. Po, dhe 6 copa i kanon atë, 2 nga i ka këthy me një letër, dhe në shkruar nga Messi personalisht dhe ka shkruar të nga miku juaj Lionel Messi për familjen Bisaku. Më thonë, ja ka këthy letrën duke ju përshëndet familjarisht? Familjarisht, edhe na e profesor nuk harrojmë atë letër kur, kam të shpia i rruj, i rrujnë me shumë vëmendje. Qënë ka posë edhe diçka shumë interesant edhe për shikusit që ti ke realizu bashkë me fëmijët edhe një takim me Lionel Messi? Jo, nuk kam qenë me fëmijët, aty unë kam qenë vetëm. Kam qenë të shpia ti, të Lionel Messi. I të ka prit? Po, ka prit, kam një në borë aty dhe unë kam dashë mu identifiku me... Se kushim? Se kushim Lionel Messi edhe si kom pak mu prezentu, pak pa mirë, ja kam dhuru edhe fotografin e nënës Tereze dhe e ka marrë Lionel Messi fotografin, mu ka falendëru shumë dhe ai ka shkuatër në stadion, ka pas loja me lujtë Barcelona dhe unë kam vazhduatër, kam shkuatër në stadion më vonë. Do me thonë ti me pas ke rujtë amon atë traditë e shqiptare që mos mi shku dur thot më do këtë dhe ta se faci. Aje ditë se unë i thashë se kush jam, se kjo ka ndohë mas se ke marrë na dhurate, thashë unë jam familia, nga familia Bisaku, Gjën Bisaku, nga Hamburgu, dhe e diti tha po më kujtohet, do thonë ishë një gjarë, se për Hamburgu s'ka marrë në një letër për tjetër kujtë nësha, dhe ishë në direni dhe më ka pritur shumë një. Gjën, që shënive nga kjo pritje që të boni edhe takosh me ato, si ishte Lionel Messi, që shështë nga trego pak? Êshtë... Më ka befasu se është shumë i thjeshtë, por shumë tërhekës në bisedë, është shumë i kursimtarë, dhe më thonë kurset shumë shkafollë, po edhe pse ka pasë rrujët aty e kanë rrujët, mu ma banit mundshme se unë bisedoj pak në ta aty në borë, edhe pse a i kishtë më shku në lojë, por a i moment nuk harrojët sepse kam qenë të shtëpia e futbolistit më të njërë të gjitha kohërave, kjo ishte shumë të njështë për mu, sepse unë do ju thëmë fëmijëve ma vonë, kur plakëmi se më kanë të shpia dhe në mesit, që kur me pa qenë baba jenë të shtëpia Maradonës apo e Pels, dhe apo në kam arritur. Shqiptari ka se gjonë, loka nuk e gjirë dyrë, shakë të interesant, Shqiptari ka nuk e gjonë, edhe të zhbehe. Kjo është arritur vetëm e dashurisë. Sigurisht, nga dashurinë që ke posë dhe pasioni. Më vonë ki posë edhe i takim me Real Madridin, do më thonë me klubin e shqoftës, po, me kundështarin. Më vonë ki posë edhe i takim në Real Madrid. Na tërgo pak për takimi që ki posë në Real Madrid. Kemi qenë ftuar për 3-4 vite që shtunë nga Real Madridi. Dhe më thonë, ata ju kanë ftu. Ata në kanë ftu një. Që tu ka konë hatri Valerjes pëndokët, se për ty që je konë me Barcelonën, ata nuk e kanë asë nërmen. Nga ka ftu Real Madridi, dhe më thonë, unë kam shku me djallin në madhë, nuk kam ujnë me shku me krejtë familje aty, dhe nga kanë pritur shumë një, ka qenë një lojë e mirë, ka qenë një atmosferë pa përshkua e pa arruar, ka lujtë Real Madridi këto legendat me Liverpoolin, dhe ne jemi shumë gëzushëm me qenë... Qështë jërë dhe i të ftesa?
Po unë e një atë ka nga Real Madrid aty. Spëllona ka në gjithë. Kënë, spëllona që, pak për publikën, ta dim ku i ki lidhe të mba, që të shkojnë edhe na. Apo nuk duhet më thonë? Jo, që sa është jo, më thonë? Jo, vashë në është një zyrtar i lartë, mas Florentino Perezit aty. Në më thonë, fjesë Zelenci, që aty poshtë Perezit. Vashë kërësi që 30 vite është në profesor aty, dhe ajnë nga ka ftu në parë njëherë, por im kanë të ftu në, dhe më thonë, 3 herë, gjithse. 3 herë të ftu nga Real Madrid? Po. A ka qenë gjithmonë merit e Valerinës, apo... Po, kësë po do në e pranu. Kësë po do në e pranu? E porra ka mujë me qenë. Kërkoj falje Valerinës e një dyre të ata që jam në nga vim, Valerinë, kërkoj falje. Mendojnë është të merita dhe Ronaldus. Për kamën për parë një, po e të ashtë nukarë ty, atër e ka të një dojani. Gjallë, shumë histori e jarëzakonshme sinqerisht edhe me të gjumë. Mos të ndërprejtë se dhe një dhurat e kam pasë edhe për Real Madridin, zyrtar të Real Madridit. Ja kam dërguar në gjuhën spanjolle, për thyme, libër në Ismail Kadares. Libër në Ismail, cili libër? Nuk më kujtohet, më vje shumë kjesu. Më thonë ja u dërguhet i atyre, mesi t'ja e për nën Tereze. Po, këti Ismail Kadares dhe ajmë ka premtu që e ka lecu librin edhe se e ka ditë se kush është Ismail Kadares, sepse edhe i vetë është shkrimtari, ai zyrtari i lartë i Real Madridit dhe kanë qenë shumë atë dhurat. Edhe me atë kam dashur të Real Madridi mi tregu se çfarë po thënë. Gjanë shumë breslanse edhe shumë dashuri për kombin edhe me prezentu gjithmonë, pa pas nevoj me ju prezentu, ja u ke prezentu me vepra, me dy emra shumë të mlaj shqiptarë. Gjanë, a i sheh nesër mas nesër me gjithë të dashuri që kanë për futbolin, a i sheh nesër djemë të tu si një ardhme e futbolit nështë edhe për Kosovën edhe për Gjevanë. Por dëshira është të madhe, si që thash edhe me parë, të të me qenë realist, është herët me folë ala për këtë punë, sepse gjana më rëshojnë se a do lullë për Kosovën e për Shqipëri, për Zvistrë, në Gjevanin, aty vendosin e të vetë, aty në bëjdi une, po une do të këshëvaj njërën matë sinqertë se në cilën dritim e marta. Gjatë tash po këtheve të ti se falim shumë gjana për fëmit, je duke u marrë dhe me muzikë me jeshtë shumë me shumë kohë, ma dje vitin e kalumë që se s'ka bëj këtë vetë, ke lanqu edhe Kongën Ole, që ka qenë pikrish për futbolin, që ku kemi lujt edhe gjithë familja. Sa ka pas sukses edhe sa ka jetës në tregun e muzikës? Atë ide e kam pas bashkë me Ilir Beranin, e kam një mikë shumë njërë, kompozitorin Ilir Beranin, dhe më ka propozu që me bani kongë sportive. Dhe kam përkra atë ide shumë dhe kam bërkra... Jam i bindu që kongë dashurije s'ki shku t'i gjallë, sepse gjithë familja vëtëm sport. Jam i bindu që në shpet ju e gjithë shka veç flëtëran topi atë. Po dhe ajo është dashurije, po vëtëm për futbolin. Po, për futbolin! Edhe kjo volindet me dashurije. Dhe ne e banëm atë kongë, të është ta për mi o ditiku futbolit, të më thonë e kam bërë me fëmijët, me grunë, konga ka dole mirë. Êshtë prit mirë? Prit mirë, o prit shumë mirë, dhe e kam zonë venin e parë në Zvicër, nga revista 20 minuta, si konga ma e mirë e përzgjedhur e kabinotit të vitit ka lumë se shkajtë. Wow! Kjo është të më thonë një shkodim. Prapë kjo sukses ka orë prej futbolit. Po, lidhë, aja është kongë futbolit, motivim, mos më ndërzu, edhe spoti e ka një mesaj shumë mirë, që gjë prejnë të jetë maksimumin për fëmijën e vetë, dhe kongë është përqyre shumë. Kusht dhe jenë planet për talë më gjatë? Planet unë të vazhdoj prapë kështu me fëmijët e mi, në sferën e futbolit. Pa u da, 24 orë? Jo, unë e apë këtë energji, spari këto me qenë këzushëm, por edhe shkolla nuk duhet tonë anashkallohet, sepse edhe shkolla arsimi i duhet fëmive, dhe unë në gjithë dëshirë kam se edhe fëmijet të ashkojtëzojnë këtë mirë këto, ku jetojnë në Gjermani dhe të arrisin të shka. Valerina, kanë me pasë më pështetin tonë prapë në vazhdimësi, ti si nonët, katrë dhe si bashurët e Gjonit. Po, pa tjetë. Dere ta si kam përkro, krejtë kuën me Gjonin bashkë, trenim, po ashtu dhe të ashtu të përkroj, më shkull, më futbol, veç është allashtu dhe
Inshallah. Edhe për Zotin. Që të hecin edhe më të tjerë. Gjallë, jemi ka dalë në fund të emisionit edhe në fund të intervistës. Jeni shembull shumë i veçantë, sinqerisht, si prind, si të dy prind ju që keni një dashuri të madhe për sportin edhe ja dedikoni për punë kush do ishte një mesazh që ja u dërgon shqiptarëve ose gjithë prindërve kudo që nëm jeni. Unë kam një mesazh shumë qartë për çdo prind, si asnjë prind, asnjë nën, asnjë bab, kur mos dyshon në talentin e fëmisë që e ka, sepse çdo fëmijë ka talentin e vet, dikush në muzikë, dikush në art, dikush në futboll, dikush në sport, çfarëdo lloj sporti, çfarëdo lloj sferi, që të përkrojnë fëmijët e vet me ato mundësit që kanë që fëmijët të jenë të tërësushëm. Gjallë, fjallë mërgullushme, momentet mërgullushme me dëgju gjithë këtë rëfim, këtë dashuri për futbolin edhe këtë dashuri për fëmijët. Musë më mbetet gjallë tjetër vej se më të uru shumë shëndet ty, katër engjujve të tu që i ki dhe që i donë, edhe gjithashtu dhe bashkëshortes tonë dhe gjithë familjes tonë këtu që ka jemi në Hamburg. Unë të falenderoj që gjithë e kohën, këm dosht me pas një shembull ndryshe të një familje dhe një, të një babe dhe të katër fëmijëve që i dedikohen pikrisht sportit. Të falenderoj që ishe pjesë e emisionit tim, falenderoj që gjithët kohën. Dhe për fund të jetin, gjanë, unë e zdoj emision temen, na e kina përshëndetën që i përshëndesim këtë shqiptarë. A, që të dëshirë, që i janë, me bo, me bo Shqiponin, i përshëndesim krejt shikusit kudo që në ndjekin, kudo që në shohin, të dashurit e mi shikus, isha këtu me familjen e Gjan Bisakut në Hamburg, një familje futbolistësh, një dashuri e madhe për futbolin, duke ju përshëndetur gjithë shikuset që në ndjekin në përmet televizionit të shtatë, ju uroj një të shtunët të qetë në mbramje, qofshi shëndash dhe mirë të akupshim në emisionit tjetër me mua Krishni Ibrahimi në emisionit Ibn Albana. Ju uroj gjithë mirat kudo që në ndjekin. Dhe në emision të tjetër, mirë pofshim.